është gjuna nëse femra e vendos mbulesën, por babai mos të jetë në dakord. Pejgamberi sa osëm ka thënë la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Nuk mund të bindesh krijesës atëherë kur kundërshtohet krijuesi. Kështu që nëse femra ka vendos për ta vendosur shamin, le të mbështetet Zotit. Është vërtet që ne jetojmë akoma në shoqëri ku familjet nuk janë aq të hapura për ta pranuar kaq lehtë çështjen e shamisë, të vajzës apo të nusës apo të motrës. Po unë them si siç ka thënë Allahu në Kur'an, o me të qillahe e gjanë lëgën më khrëgja. A i një që i friksohet më të vërtet Zotit, Allahu ka për të dhënë ati një zgjidhje, ka për të gjetë një zgjidhje. Unë nuk jam që motra muslimanet nërmari një veprim që mund të ketë pasoja të rënda me kuptimin ajo është e vogël dhe mund të nëzjerin për shpije, ose nuk ka ku të strehohet, është pamartuar, etjer. Unë nuk jam me shkuderi në këta ekstrem, po edhe nuk jam me mendimin që jo se mos mërzitet baba, sepse nuk bën më mërzit prindin, sepse duhet më respektu prindrit. Duhet më respektu absolutisht, po jo kur hidhrohet Zoti. Për këtë arsye, kanë thënë, prej respektit ndaj prindit është mos t'i bindesh kur kundërshtohet Allahu xhënë xhelalu. Po pse? Siç e ka prej respektit ndaj prindit, mos t'i bindesh kur kundërshtohet Zoti. Kanë thënë sepse nëse ti i bindesh prindit në një çështje që hidhrohet Zoti apo kundërshtohet Zoti, ti faktikisht je bosë beb që prindit dënohet për këtë gjinov që ti po bën bashkë me ty, se ti do të dënohesh se je koshient. Je mosh madhore, je i logjikshëm e tjere tjere. Po ti në këtë rast indirekt po bësh sebep që prindit dënohet, sepse ai po të urdhon me bën një gjuna. Për këtë arsye kam thënë, prej respektit ndaj prindrit është mos t'i bindesh kur ai urdhëron me bën gjuna apo një mëkat. Kështu që motra muslimane faktikisht është mirë që kur ta hedhë këtë hap ti mendoj të gjitha. Motra muslimane duhet ditë se kur e vendos shamin, hijabin, unë mendoj se fillojnë sprovat më dha. Njerëzit kanë për ta përfolë, qoftë edhe gjaku, farefisi, shoqëria, puna, mund të rrezikoj vendin e punës, në këtë shoqëri që jetojmë ne sot, mund të rrezikoj vendin e punës, mund të bën probleme nëse është në shkollë për shembull. Në familje mund të ketë probleme, mund të jetë, si më thonë, e martuar dhe burri mund të bëjë probleme. Ndoshta vlla i bën problem, njerëzit e familjes i bën problem, nona i thotë të mohoj si fëmijë etj. Të gjitha këto është mirë që motra muslimane përpara se ta vendosë shamin ti mendoj që të di se, domethënë, të mendoj se ç'mund të ndodhë në mënyrë që mos i vinë papritura. Pra mos kujtoj motra besimtare se kur vendos shamin njerëzit do të duartrokasin, do të thonë bravo, të qoftë kë sakrificë të madhe po bën Zoti ka për shpërbly, ndoshta njerëzit e parë që e kundërshtojnë janë një, ndoshta mund të ketë dhe burrin me namaz, por nuk do që gruaja të mbulohet. Do thotë një, po pse ka mos, ka pas raste të tilla. Burri me namaz nuk do të që gruaja të mbulohet. Ashtu siç ka dhe e kundërta. Burri bën duan sesh dhe namaz për namaz që gruaja të udhëzohet deri tek shamia. Është mirë që motra muslimane të mendojë gjitha këto gjëra përpara se të vendosë shamin, sepse shamia për shoqërinë ku ne jetojmë është sprovë për femrën muslimane. Dhe unë mendoj se ato motra muslimane që kanë arritë deri tek shamia, vallahi billahi imani i tyre dhe besimi i tyre është mashallah, Zoti i ruaj nga çdo e keqe. Sepse të shkosh në këtë lloj shoqërie që shkon drejt materializmit, çdo gjë e shën synin e paras, fitimit, shoqëri e cila, domethënë, është dhënë mbas kënaqësive, mbas tundimeve. Femra, domethënë, është bërë si plaç tregu. Shitet bashkë me mallin. Është, si më thonë, një arsye për të shitë malli apo për të bërë tregtia më e mirë. Edhe shkon një femër musliman në këtë kohë, ku sprovat janë tilla, vend mbulesë, mbulohet, vallai nuk është e lehtë për Zotin. Nuk është e lehtë, Zoti i njoft e ualet soft.